Me ftesë së sekretarit përgjithshëm të NATO-s, zotit Manfred Werner, sot arriti për një vizitë pune në Bruxelles. Përcillet për në banesën e fundit gazetaria Grombala. Ky emër i njohur i gazetarisë shqiptare të pas viteve 90 është nderuar nga radio-televizioni shqiptar, i cili hapi dyert për homazhet në nder të tij duke ju dhënë mundësi kolegëve, bashkëpunëtorëve, të afërmve dhe kujdo që e kishte njohur Grombalën, ta nderonte për herë të fundit. Me lot në sy ish kolege kujtojnë gazetarin Bala jo vetëm për kontributin e tij në këtë fushë, por edhe si njeri me humor dhe moral të lartë deri në çastet e fundit të jetës. Jo vetëm profesionist i mirë, por mbi gjitha një njeri që diti ta sfidoi vdekjen. Deri në fund, si qeshur, në këmp, me njerës, me miq, me shok. Student të Universitetit Aleksandër Gjuvani në Elbasan, ku ai dha mësim për vite me radhë, nuk kanë munguar në omazhet për nder të tij. Ti them dhe si koleg, do më mungoj, jo vetëm më, po gjithë profesoratit të Universitetit Aleksandër Gjuvani, në mënyrë të veçantë departamentit gazetarisë, pasi ka një merit pazëndësueshme në drejtim të krijimit të një infrastrukture funksionale të këtij departamenti, në mënyrë të veçantë për një laborator modern që ai ka. Madje unë shpresoj që të mos ngelin në mes puna e nisur nga ana e tij, qoftë në drejtim të vjushmërisë dhe aktualizimit në cilësi të radios që ka universiteti, por i bëri hapa konkret që ne të krijonin edhe një lloj mini televizioni në universitet. Presidenti i Republikës Bujar Nishani në mesazhin ngushëllues shkruan: "Agrombala ishte një drejtues i njohur i emisioneve televizive dhe një ndër gazetarët e parë të Shqipërisë në selinë e organizatave evropiane në Bruksel." Familjarët në këtë ditë morën ngushëllime jo vetëm nga ish kolegë dhe miqtë të dashurit të tyre, por edhe nga përfaqësuesit e qeverisë dhe politikanë. Në këtë ditë dua ta përkujtoj si një njerëz që i shërbeu gjithë jetës së tij të vërtetës, si kumti dhe misioni i gazetarit, dhe të shpreh shpresën dhe besimin se gjenerata të tëra gazetarësh do të dinë ta ruajnë amanetin e tij për të shërbyer të vërtetës. Themelues në kushtet e terrorit të vërtetë të rebelimit komunist, të një radioje që do shndrohej në zërin jo vetëm të opozitës, por të mbarë qytetarëve shqiptar. Agrombala realizoi mbi 100 filma dokumentar, ishte autori programit 7x7 po në televizionin shqiptar, themelues i radios Kontakt dhe autori romanit Dy kohë në një jetë.